Familjarët e Viktor Jan Picakut, 24 vjeçarit që u vra nga dy persona në sheshin Abazia në Koratët e Italisë, janë shokuar. Jati i viktimës, Lek Picaku, me origjinë nga Mirdita dhe me banim në Durrës, tregon momentin e parë kur mësoi se i biri ishte qelluar për vdekje. Aty pranë kishte edhe të vëllain. Ai thotë se ky lajm i hidhur mbërriti pikërisht ditën kur do të kremtonin ditëlindjen e mbesës. Ishte vetëm një telefonat. Bërdise, nuk më frim, kara është vrarë. Si shëtë të shamo, e u e kuptoha, faktikisht se i djesa së në profiste. Picaku, baba i 4 fëmijëve, 2 djemve dhe 2 vajzave, nuk di të thotë shumë mbi arsyet e krimit. Djali i madh, i vetmi dëshmitar, ndodhet ende i traumatizuar. Dihet si ka ndodhur, për çfarë ka ndodhur, për çfarë ka shkëguar djali tjetër? Djali nuk merr gjest fare me ta sa i po kalon fare, po bën dy forma. Se ti je bi po zgjati shumë po bën dy forma. Është i traumatizuar. Është traumatizuar, nuk fol fare, nuk e kupton gruan, nuk pe njerëz që flasin me ta, nuk e kupton asnjë. Familja Picaku e vendosur prej 24 vitesh në zonën e Ishkënetës në Durrës, e cila jeton në kushte të vështira ekonomike, bën apel për ndihmë, pasi e kanë të pamundur të sjellin trupin në atë. Kë këndi, ku di, fëmija, ku forma, të varrasin, si më të kemë bërë për ditë. Si pas familjarve, 24 vjeçari jeton të në Itali prej 2 vitesh të kivëllaj. Një version i medjave italiane është që i riu shqiptar, u vra ndërsa ishte duke mbrojtur një vajzë të cilën po e ngacmonin dy autorët.